du me bonave të vendosja. Ka qenë dashmësh, ju ka qenë dashmë fund sektorit tjetër. Sot jemi çe për shembull. 2. 700 lekë, 700 milionë euro po rrin, djem të vajza po na largon, rrogat e kemi keq. Çka duhet me bë? Kam thënë, s'ke nevojë të më. Ti si qeveri ban çasje. Jep jo mundësinë biznesit. A dhe më fash stafit dot.com, unë si Albin. Shiqani, o jep ja një që ti më bë. Më sëm gocë. Je, jam ti gocë. Po bisedë për ta kaj hallin. Po për ta kaj hallin, çka si ti po marrove. Po duhet ta kaj hallin. Ti si vetë vendosje ma zamakesh. Hajt, pse po sa ma zamakesh? Jo keni klash, kaj. Po jesin gani. Hajt që për të ngojmë. Po jesin gani, jesin gani. E tash, ta ma një shambull. Ku dëllojnë demokracia, sistemi demokratike dhe komunist? Ashtë pushteti politik. Po. Nëse pushteti politik është një dorë, ai më shumë dhe qënë pushtetin ekonomik në 5 dorë. Kur pushteti politik është në shumë dorë, ekonomia është në shumë dorë. Okay. Kur ekonomia është në shumë dorë, paraja është në gjithkohë. Po ta marrësh më konkret. Koreja e Jugut dhe Koreja e Verit. Po. Koreja e Verit, i ka pas Koreja e Verit, historikisht mbretëritë e tyre. Po. Zemra e zhvillimit dhe krenarisë koreane është Koreja e Verit. Po. Aty ka zemra, aty ka ekonomia, aty ka civilizimi, aty ka kultura. Ato kanë çdo sens, mbretërinë, selitë mbretërit, mbretërive të vjetra, të civilizimit hershëm të lindjes, Koreja i ka pasur në pjesën veriore. Po. Pjesa jugore ku sot, kjo ka qenë Knet. Kanë qenë laguna, kanë qenë mushkujet e të kanë hangër. S'ka njëtu njerëzit, toka ka qenë e papunume. Qa ka ndodhë? Si është e mundër se Koreja jugut është gigant ekonomik? Po. A Koreja verët njerëzit s'kanë bukë me hangër? Po, pse ndodhë kjo? Sepse. Okay. Po shteti politik është në një dorë. Te Kim Jong-un si është ai? Po. Dhe ai ka 5 njerëz që jep pushtet ekonomik. Dhe pa, dhe mshin. Dhe 1% e qytetarëve atje jetojnë. Të tjerët vdesin urie. Koreja e Jugut kanë zënë një sistem tjetër, po sistem demokratik. Çfarë ka pasur afu Kosovë? Pushteti politik në Koreën e Jugut është në shumë dur. Po. Që nuk kupton, kjo multifishohet dhe pushteti ekonomik tani kthehet në shumë fish. Po. Dhe sikur këtu ku jemi, kanë marrë njerëzit, ekonomia lirë, tregu i lirë, iniciativa e lirë, ja ka dhonë njerëzve që din me kon kreator të biznisit. Që tonë duhet me boqeveria Kosovës. Atë para, nuk duhet me majtë a ideali atë jaj ministri me shtimë me dalë me thonë, që sa ku mba, sa ke dhonë, matësh sa ke dhonë, jo sa ke marë, se së është e jutja, ku që s'ke kërë ju, ju jeni t'ju e dhonë taksat, ne jemi t'ju e dhonë taksat. Po dhe? Biznisi Kosovës jep taksat. Po. Ku që s'je të kërë ju ti? Absolutisht, kur gjithë si të kërë, ti si qeveri kërëjarë kur banë politika, po, në pra. Demokraci, nuk banë qeveria vendet punës, aja stimulën. Me ne api ideje biznesit. Ja e pare tregot, po. Trego është në fishën paranë. Imaginani 700 milion me paspas biznesit e Kosovës në dorë vjetë. Veç imaginohet. 50 biznesi, ose 50 fermerë. Po. 200 fermerë. Imaginohet me paspas që të para, në qarkullim. Sa vendet punë kishin hapur? Sa para të shtesë në kishin shumë të shumë, ajo është shumë, shumë për ti. Çka bojnë ta? Sa dalin e thënë qytetarit. Nga kënë arritë po gjithë, në qekë kënë parët, rrëzën ju disni, qytojnë parët. Vë që juve ju ka pas hije ku ta përmletë, që t'ju bam, bim, sa të ndere, sa sendi. Le bra fatë për pashtë. Jo, a në prej lojnë, a lojnë pra. Jo, më spiloj, për bojnë ma betur. Jo, a në lojnë, për që e kanë lojnë, a lojnë. Se në pasë. Ma gjojnë një vepër të modhen bot, ndash në kulturë, ndash në artë, ndash në industri, ndash ku dush, po? Një vepër të modhe, që sot krenuhet historia, njerëzimi krenuhet, që ka u po pa u përfull. Pa u përfull? Pa u përfull. Gjama. Ku për të më halu duhet të bot, të? Ka nuk ka për të më thonë, vendim pa risk nuk ka. Po. Nëse si e gatshëm me të shumë, mos jemi në punë publike. Po, i di do histori. Unë mos më qeni gatshëm. Jo, mos më qeni gatshëm me market kosën e sharjes publike, nga po. Unë zvinim sian te ti. Po. Unë me vetë dëshirë edhe shumë të tjerë kemi po. Përzgjedhur më marr me punë publike. Nëse na jemi të gatshëm me pranu, mendimi ndryshe. Edhe pa drejtë, s'është më rëndësish, na kemi mund të vëksojmë kur të punë private. Po. Në punë private ata kanë punë tjera.